qenë nuk kanë respekt për vetën e tyre, a kupton? Janë njerëz që nuk duan fare. Jo, se jam. Thjesht në ngjallin e verit. Se mundi e lindur. Çfarë ju bën të mendoni? Po mendoj që i ka lindur diçka gabim që në genetik. Si mjeke? Si mjeke. Në këtë, domethënë, duke qenë si mjeke, kam po këtë psikologji dhe kam po këtë mendim. Ne jemi radikal, krejt të kundërt me homoseksualitetit. Bile të mos ishe e lejuar fare. Unë me morë vërsemi lokal, o fut një hebes homoseksual para 10 vjetëve, unë si kaloj mo, a fara ti lokal, jo para. Për mua ishte era parë që lija një takim të tillë, normal kisha goxha frikë të shkoja. Në Tiranë, një nga lokalet e Tiranës, bëhet një party gay. Dhe, e pash, më pëlqeu pa fund, e harova ishin tim. Pasta i erdi i takovit të Telekomin, takuam, ku më më qifte pas kangjëllave. Në moment që e kam parë, i thash një shoku tim, sepse unë e kam frekuentuar për vitesh atë lokal, dhe i thash që të lutem mund të më prezantosh. Në ratë se si njemi në komunitetin tonë janë të shumëta, po më përdorëra është në përmjet internetit. Më kërkoj që unë të shkoja të ka, jo? Shkova dhe ndërkoj që shkoja fëllet bëndët në shkire. Më këthe u kurizin. Edhe junia kombët më mba të fshesh së kushje është normale vështirë dhe kjo ndikon shumë në lidhje sepse gjatë gjithë kohës ti do jesh i fokusuar të që tjetrit më së kuptoj do jesh i detyruar të gënjesh në shkollë, në familje, në këje. Disa persona nga familje ime e din, por shumë jo. Akoma jo. Familja ime normalisht e ka marrë vesh që kam qenë i vogël. Janë gjëra që kuptojnë, janë gjëra që ndjehen. Nga familja ime dhe nga fisi im askush, asnjë. Familja e mori vesh, kisha rru Facebook-un hap shtëpi, internet, kisha lexuar të gjitha mesazhet e mia me të dashurin tim. Mbajtën një hapër brenda, nuk thanë gjë. Pas një hapë shpërthyen, u shpërthyen debate, ofendime, çdo gjë, pastaj kalojnë në për të uzim e grusha shkelma. Dersa i ka nga shpia një javë, ndimovi një shokë, pas të ne më takuan në 4 mjesim gjithë në rrugë. Edhe më kërkun falja, ajde në shpia, ajde në shpia. Në kësot e kse dite jam shpia të ambishuar me ndim. Po me batutat vogla, japin që një vogla. Ka qënë një ras, si pak më parë që e thash me ishmi keshën time, më tha më mirë të shkosh, shumë më mirë të shkosh me 100 meshkuj se sa ti jesh lesbike. Nëse ne mund të përmendim shumë shkurt sfidat kryesore me cilat përballet komuniteti LGBT në Shqipëri, cilat do të ishin? Atëherë sfida më e madhe është familja. Problemi i coming out në familje për pjesën më të madhe të personave LGBT është tmerri më i madh në momentin që thyhet problemi me familjen, atëherë ja, ndjen shumë më të rehatshëm për të përballur çdo lloj sfide tjetër. Kur do flasim hapur se kemi menduar akoma? Janë disa kushte që duhen plotësuar që të mund të jesh e sigurt për atë hap që u bën. Të rjetën time, që kur kam qenë i vogël, madje e kam ditur. E ndjeja kisha kurioziteti im nuk ka qenë tek fema, ka qenë tek mashkulli. Njohja e vetes ka pasur disa momente. Për shembull, kam qenë smur kur kam qenë e vogël. Ushtrova në spital dhe aty rash në dashuri me një infermiere. Dhe i thoja të gjithëve, shih sa si të bukur ka kjo goca, shih sa si të bukur ka kjo goca. Kur unë kuptova që e kam kuptuar që moshën 10 vjeç, 11 vjeç, pëlqen vetëm çunat.
nuk mynë si gocat, po thjesht sforcoja veten që ta ishe mëndi nga meshkujt. Me më duket se me mësuese në anglishtes. Si çdo fëmijë nisi me mësuesen. On my way, up north, up on the venture I pulled. Për fejes dhe ma të s'kyrës I shpesh herë. Por, s'majnë në një përgjigje konkrete. Kur shof një qyth mashkull dhe them, më duken shumë të ditë shumë tani. Êshtë bukur të shosh dy njerëz kur duan. Shpresem që këtë gjithë na urojnë dhe atë do t'yne. Fusaja e nusës nuk është se kam shumë... Se kam pasur në njërë dhe vazhdojnë mos ta kem shumë fiksim në një farë mënyrë. Më pëlqen që të vishëm thjesht. Edhe atë ditë duhet të kem diçka të bardhë, apo në gjurë të hapu, po jo me gjinga mingë. Fustanin e bardhë unë e kam ndërruar dhe ndërrojnë. është nuk e di simboli bashkimit. Simboli bashkimit janë unazat. Do më pëlqente shumë, që ta vish edhe unë fustanin e bardhë, bashkë me partnerin time. Jam 18 vjeç akoma, normal që jemi akoma larg me kohë, për atë vendim, për atë lloj statusi. Po që prapë imagjinoj jetën time me një mashkull në krah dhe me fëmijë. Për fëmijë mendojmë vazhdimisht. Dhe janë në plan. Ky mit që ekziston që njëri pa tjetër duhet jetë femra, tjetëri pa tjetër duhet jetë mashkulli, për mua nuk është I vlefshëm, për mua dhe duket shumë gallallik. Puna thënve është seksualisht nuk është e drejtë që një nga partnerët ketë thënë të gjatë. Sepse kemi një lidhje, në këtë lidhje ne do konsumojmë si na vjen, do konsumojmë si ndihemi me partnerin. Përveç anës seksuale, kjo nuk është lidhja vetëm që na bashkon, ka shumë gjëra të tjera. Është shpirtërore, është fizike, është mendrore, ka shumë lidhje midis dy vajzave. Problemi tjetër më I madh është mentaliteti. Të thyesh mitet, të thyesh tabut, siç ka qenë dhe vazhdon të jetë homoseksualiteti, është gjithmonë shumë e vështirë. Unë jam I detyruar të shkoj në shkollë ditë për ditë dhe të përballeshëm me këtë diskriminim. Isha në kontakt vazhdueshëm me ofendimet, që a më suli, ta në ati do vdesësh. Është e vështirë të jesh gej apo lesbike në Shqipëri, sepse diskriminimi ekziston pa fund. Ne nuk e kemi ndjerë nga ana familjare dhe nga komuniteti gjërë, sepse nuk kemi dalë hapur. Nuk e di se çfarë do ndodhë kur të dalim hapur, kjo është edhe arsye pse po e mendojmë gjëre gjatë këtë gjë. Nuk është aq e thjeshtë. Dhe kam përshtypjen, ndoshta jam e gabuar, por kam përshtypjen që për meshkujt është më e vështirë kjo gjë. Po shkoja nga shokët e ngushtë, ku ata e din për mua, takoj ata, u futa në rrugicë, që është errësirë. Ishin dy çuna para me, ku ishin çefur, po më prisin që të kaloj unë aty. Edhe tjetri më del nga mbrapa më gjun me dras kurriz. Ndërsa tjetri, po më vitën në parë me thikë. Unë nuk vetë mbrojta. O mendoj që pika më fuqishme e aktivizmit dhe fakti që gjërat kanë arritur tërë këtu vitet e fundit është pikërisht sepse vetë komuniteti ka mësuar t'i shëndrojë më pranë njëri tjetrit, t'i jem pranë njëri tjetrit momentet që kanë nevojë, si për në momentet e coming out në familje, ose në momentet ku kanë vështirësi si financiare, si emocionale. Sepse nëse më përpara komuniteti organizojnë grupime shumë të vogla, tipi 2-3 persona që kishin këtë orientim seksual, tani mund të flasim për grupime shumë më të mëdha. Po thyet pak nga pak, burgu jon I frikës po thyet dhe ne gjithmonë më shumë po dalim hapur, po dalim kontakt me njerëzit, po tregojmë që jemi më të mobilizuar, po tregojmë që jemi më shumë, fakti
Jo, sepse jemi bërë më shumë kohët e fundit, po thjesht tani ndihemi më të guximshëm për të dalur hapur dhe për të treguar tjerëve që ne jemi mes jush, jemi si ju. Dhe do luftojmë për të marrë drejtat tona, edhe nëse të tjerët nuk janë gatshëm të na japin. Nuk ndjehem mes mur, po nëse jam mes mur, oh, qofsh as mund gjë tjetër. Do kemi shumë shpenzime ke mjekët. Nuk është në sëmundje se jam vetë gay, nuk e ndjej vetën në sëmundje. Jam shumë e dashuruar, jam shumë e smur. Dhe nuk pret që të shërohesh. Jam shumë e lumtur. Me hapa të vegjël dhe me dashuri të madhe do ecim shumë përpara.